Ashtu edhe si kur vitet e kaluarë dhe këtë vit, aksioni humanitari komunës së Zhelinës vion me realizimin e fazave të shpërndarje sëndimave për familjet në nevoj me rastin e festës Kurban Bajramit, ku sot në një vigjilje të kësaj feste në 18 vendbanimet e komunës së Zhelinës. Për 180 familje, gjëgjësish 322 persona, është realizuar faza e nën të këti aksioni humanitar me shpërndarje në artikujve ushqimor dhe produkteve i gjenike në mbështetje të këtyre rast rasteve në nevoj. Me këta aksion humanitar nga komune Zhililën surojnë që sa do pak të plocojt sofra atyre familjeve, të cilët vërtet kanë nevoj. Nga kjo aktivitet human, shumë familje skamnore që jetojnë në vendbanimet e komunës së Zhililës, do të ke një mundësi për të festuar festën e kurban Bajramit. Vlerësojmë si në komunën e Zhililës, kjo aktivitet po bëhet tradit. Kjo veprim sigurisht se për cilë një mesaj të madhë vëlazëror, është një mundësi e shumë pritur nga ta që sot ka nevoj më shumë sa asë një uma par Nga personeli përgjegjës në shpërndarjen e ndimave në komunën e Gjelinës, thonë se kjo është një ndim për të përmbushur nevojat momentali e tike të familjeve në nevoj. E vërteta është se të varfëri të luten që të gjitha përpjekje që letësojnë disa nga vojtjet e tyre, të kenë një dritë të mirësie dhe lumë në jetë. Shumë për e këtyre njërzve me shpirë të pasur falenderojnë organizatorët, institucionin komun, të parin e komunës Fatmir Izairin, duku lutur së bashku për një jetë më të mirë. Komune e Zhelinës në vazhdimësi ka të treguar një vëmëndje të veçan dhe i personave maftësit të kufizohra. Familjeve skamnore duke treguar reguar për kushtimin e përheshëm dhe i kësa e shtrese të shqiptarve në këto zona. Ndryshin nga Komune Gjelinës teksuan se si familjet dhe personat me këtë status social, edhe më të tjetë do të mbetën prioritet të rëndësishëm në, në agjendën e Komunës Gjelinës.